Kërdjan Kapteli, lindur në Gramsh dhe aktualisht 29 vjeç, në mars të vitit 2004 largohet për në Breshja, të më kurën e 4 kushtit, rreth orës 19. Ishte me shokun e vetë. Dollën nga shtëpia e gocës, pas ditë për të shkuar në lokalet të një shoku vetë prapë. Për të prinë kafe dhe do këtheshin për stinë në shtëpi. Pa shkuar aty, dikush e merë në telefon dhe i thot në telefon që erdha shoku. Këto fjalë të pakën janë të shoku të ishe aty për momentin në makinë. Edhe shoku zbriti, shkoj të lokali, këtu këthuje shkoj atje ku aji dikush e që thirri. Shkoj edhe së këthuje me. Premë në shkuar, rasti Glodian Kaptelit u trajtua në emisionin Njerëz të Humbur. Gjatë emisionit asaj nate, vinë një rekord telefonatash. Të tëra ato bazoheshin në ngjashmërinë fizike me fonin publikuar, e për rrjedhori nuk ishte një zëshmëri vendodhje. Një zotëri në një telefonat të kryer gjatë transmitimit të emisionit, pohon të se një bisedë me të njohurit të tij, i kishin treguar se mbrëmjen e 4 gushtit, Glodiani bashkë me disa shokë ishte përfshirë në një përleshje me armë me disa shqiptarë të tjerë nga Gramshi. Por, ekziston edhe një pjesë tjetër. Kam qenë stacion tren në Bergamo. Kam unë dyshime që më sesit të ty në parë. Sikur ka qenë, i ka qenë në një qënë tjetër me një më të shkurtër, një papion, kjo djali. Edhe, kam marë treni, kam zbitur në mozër. Por, a është e vërtet që atë natë Klodiani është përfshirë në atë përleshje? Si mund t'jetë mundur që ai të largohet nga e motra me datë 4 gusht pa dhënë asnjë shpjegim, kur e kishin bërë me fjalë që pas 2 ditësh do të ktheheshin në Shqipëri për të kaluar pushimet e verës. Shumë pyetje ngrihen për historinë e zhdukjes së Glodian Kaptelit dhe presin përgjigje. Kërkimet tona vazhdojnë.